Të doli gjitha I ty, mo, Berti. Të pak të në të marim një elektricist. Elektricist për një prizë, o, Bella. Një mbaruar e mu. Po, është elektricitet, o, Bert. O, Bella, atë themu në ty si të lash roba të një, të lutëm. Mirë, merë një kaqavit. Nuk marë kaqavit. A pëse nuk marë kaqavit? Nuk marë kaqavit, thash. Po pse nuk merr kaçavit? Nuk marr kaçavit dhe pik. Po pse nuk merr dhe pik? Se nuk kemi kaçavit në shtëpi, Bela. Mirë, të lutem ke kujdes. Çfarë bën atë? Po bëj një dokumentar 5 minutësh me momentet më të bukura të familjes, se kam detyrën klas. Ah, po fiksoj këtë moment. Se si kryetari I familjes, sill rregull dhe higjienë në shtëpi. Okej. Okay. Këto. Okej. Okay. Prezesh. Babi, Berti! Berti, Berti, Berti! Babi, je mirë? Mirëja? Duket se më zuri korrenti, pa. Po, Zhani? Êshtë për t'i vlajtë. Ma e be që I kaçavitën të ndërë. Kaçavitën, e? Po qa edhe? Po, ngellon robët për larë. Po qa I da robën për kaçavitën? Ja vlaj ma trapik. Po jo me jo, se është prishur kjo, priza levatriqës. Priza? E. Po që do me boti? Do me fut durën kërënda? Pra I të shi, se prizën e rëgullojën. Ti ke vllajën, po së merë me prisën. Më thonë kërën do ti. A, të lutëm, shumë. Po që ti e kom shiu mëj mirë I tiranë. Kom kësha zemë. Kujdes, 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 kujdes. Të ta mërë drejgjë u grisë, mërë bërë. Të thash kujdes. Po qam the kujdes, kujdes, të shi drejgjë e morim. The kujdes kër u grisë. A më mërë bërë. Se e pash thash. Po qa e pe, pe, pe kër u grisë të shi. A mërë bërë qam bone, mërë bërë, kisha më e bugur që kisha. Ne e të shi. Po Zhani, je mirë. Po qa mirë. Përto, e kam të ratë nga kruja, më ke vlaj. Po për si ku po më vjen keq, mërë buqat për të shi. A më mërë që më bërë që më bërë, a më mërë, a më mërë, ne. Më falë shumë, Zhani. O që më falë, më falë, ta kishe pa. Gabim I më. Gabim pra, gabim, shumë gabim. Ta grisa këmishën. Më grisa këmishën. Pra, pra. Nuk të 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 lidhë I erëzonit. A më bërë, më bërë. Më falë, a? Më su mërzit. Përto, të lukëto. Kishëm blajtë. Sa këmishë bugur që kishë! A, gjo, gardin duhet me e ndru. Gardin të ashkatrojmë? Ti vem kazmë në gardin, nga grisi këmishë në gardin. Robert, se kam për grunë, e kam për gardin. Gardi duhet me ndru, në qive si është ka të ndisë. Gardin e, ta shë... Si, të ndrujmë gardin? Po të ndrujmë, Robert, po... A e shëfë si është ka të ndisë, për burë. Po, Zhani, jo, është trashëgjimi e Tiranës kjo. Është një qivje qarë, që thua ti? E kam bërë gjushit tankë të? Me thonjë, ja. Po me që kiqe gosht e kam bërë mërë pur. Edhe kur e bërë, shtrema, shtrema, bërë, shive. Një po prapë të një është historiko, shënë. A më bërë të bëse shkallë e këthy me mrapë që është mërë pur. Pre, di të shë që am bërë një mërëmë ke mo. Të është ngrisi fanelën e Tironës, orë bërë. Mo. Po, mërë. Se grizi? A mërë mëve tjenë, zore kokë mërë, mërë tifozi partizonit. Doli, ikani, ik... doli vetë, doli vetë. Doli vetë, pra, pa, ma e pra e qikë. E vetë të një përshë. Dali më vetë. Hajtë, a jepa të ka që vitën se me gardi merën vetë. A, shumë për qëmë. Po, për i bretë që I ka po. A, ta bëjë qikë më të lartë? Më të lartë fuzë? Po bëjë më si dojë qevi ty. Edhe më të dëndër. Bëjë si të kesh qevi. Igu. Igu. Mami, prizën do rregulloj Xhaxhixhani. Mm. Adora, a ka mundësi ta heqësh atë telefon? Ke gjithë ditën me të në dorë. Po bëj dokumentar pra ma? S'ka asgjë për xhiruar këtu. Po ti je yll me ma? Dëgjosa, unë nuk dua vet. Hm? Si kanë flokët? Është video, mami, jo foto. I qatë telefon nga dora, mjaftë. Po të gjiroj pra? Mjaftë gjirove. A, ka lezet!
Ka lezet. Thashtje e qaj, e? A mërë mësë i ke durët, Florike. Florike këto durët. Për të, që si bëhet gjinë, nuk je shumë keshti, e? Piktor. Për qa piktori më piktor? Për ti nuk je shie për njërët, mërë burë. Që ka njërët? Për shte ku që mërë bërët? Êshtë njërë agresive, për sytë. Pasion. Pasion, më për nuk ka thyrje, mërë bërët. Mi për se veq i këtë vërët, që kej? Për të, është gardi të dyve kë. Futi që i blu. Për bluja, ku e ka thyrje në bluja? Për bluja është lirike, mërë burë. I ke prasysh avionet që kalën në qiel, ti futi edhe ca vizat të bardha, edhe të gardi blu me të bardhë, të knoj syrin. Ma, ti thot të bëjmë gardin si pijamë. E dori kokën tifozit partizoni. Pa kur ti e përmen tifozit Tiranës? I Tiranës. Ike vish pijamë. E, që këtu se fanella ime, është fanella me bukën në botë. Nërsa ajo fanella juj, ka njërën e më... E në shtërëtës. Shë? Pa jo është fanel të pakëtën, ju keni uniform burgu. U bërë kukjezi, edhe unë të arregullë e fara atë prizën të. Edhe ka qa vite nuk të ajapë. As pincat nuk të ajapë. As nastron e zezë nuk të ajapë. Edhe fun fara, as matrapiku nuk të ajapë. Ka ishtë apos dhomin. O Tiron, o Tiron. Ti për nej e kampion. O, Edi, hajde e këtu ke lagja, hajde. Hajde se këmë qikë punë. O, Bela, më duke të pra të prizën dhe presin e pak, në? Se që përndovi? Zhani i grisi këmishë. Edhe? Edhe mund për regullë e gardën, për ljujnë qikë. Po Zhani e pëse nuk vjen të regullë e prizën? Se grisi këmishën, bra. E kuptova. Zhani ka grisur këmishë. Po, pra nuk vjen të atë. Po ka qa vitëm se nuk e more? Po pëse? Se grisi këmishën. Jini zëmë prapë. Pak. Për futbol. A i filloj. Bluzat aty ke? Nuk lanë. Po vjen Edi mozërës e erdi, ja. E regullon e. Edi? Me do në robat pa ularë. Êshtë specialiste i Bela. Po, shumë i madhë. Ha, më Bert, ku është aja priza? Ta thot Bela, andej. Po mirë, ti nuk di të arrugullosh i prizë, nuk e i zoti? Unë di, mos i s'di. Po s'kam kachavit. Ja kështë më rëzhani ti kachavit. Zura me zhani. Për futbol. Ta për të mani. A, jeni ftoft të dy. Po zhjet e robi për Tiranën dhe për Partizanin. Po pëse? Pra këdo zjemi në për Dinamo. Jo. Dinamo mos e zërë me gojë Dinamon. Sa të dalim në superiore, po ta shifni jo që ju bojnë. Ta shojnë në që kemi këtë. Edhe Tironës edhe Partizonit. Dhe e 2050, kemi ko. Berto, do me ta rëgullu prizën, apo ti ki ullë? A, si besi zhanë. Edhe ti, pa i zotin. Shiko, Dinamo është ekip më i mirë se Tirana. Ja. Dinamo është ekipi më i mirë. Në botë. Ja. Thuje? Ke, mos. Për i priz, kur. La, miro pafsh, i kam. Hajde mërë. Hajde. Thuje? Dinamo është i më... Ja, fakt. Dinamo është ekipi, më i mirë në... Me ndjenjë. Dinamo është ekipi më i mirë në bot. Bravo! Ta një më kuptove. Bela! Mas Partizanit. Edhe Partizanit. Edhe Partizanit. Ku është ajo priza, Bela? Edi, prit. Je i sigur që merë vesh nga elektriciteti? Pa pse baterit telekomandës ku që ndronë? Plus minus është bateria, plus minus është edhe priza. Sepse kështu funksionon elektriciteti, Bela. Kja, ku është priza? Kjo është? Baja pak. A, po kjo s'pas ka zgjami, Bela, bines, as ka nevoj, as ta hapësh fare. A, shto? Ma e pa ka që vidin këtu, thjesht sepse i blokojnë nga njëherë vrimat këtyre, dhe thjesht duhet liruar vrimat, nuk është se ka në një gjë. Ja. A,
Hajde partizoni. Tiron, o tiron. Më falin, kjo është shtëpia Albert Kuqezit? Jo. Zotri, ju jeni Albert Kuqezi? Po, unë jam Albert Urdhron. Ka një ankesë për ju edhe me sa po shoh, ankesa që nga e drejtë. Po, babi ka nikur dritat edhe gjatë gjithë dhe sa për... Shhh, mërë sekundë, ankesë për mua. Po. Dhe, shtu si po e vërre unë, kjo mund të quhet kapja në flagrancë. Që kam bërë? Zotri Albert, si pas ligjit 9780, datë 16.7.2007, për ndërtimet pa leje. Ndërtimi prishet dhe ndërtusi përshedohet penalisht. Penalisht? Do po. Kam një pyetje për ju, keni marrë leje për rikonstruksionin e gardit? Sigurisht. Unë pa leje nuk veproj asnjë. Vepronte, vepron. Kujt i keni marrë leje? Kom shiu ti me këtij. Jean. Për zotri, ju do një talini me mua, ju pyet a kujt i keni marrë leje? Po Jeanit pra kom shiut, pyet e një jaku e keni në qofë se gënjë. Gënjë në mërë, si s'gënjën, që leje më ke marrë ti mua? Ti më the. Që të thashur? Ti më the, do aprish gardin se gardin është i vjetër. Unë thash, absolutisht jo, gardin është monument historik. Ti kështë? Po, më po, unë të thash, gardin e ka ndërtuar gjysh rritan, me këta thoj. Pas të më kam lidhe emocionale me këtë gardë, o zotë prejtë. E kuptoj, e kuptoj. E ka ndërtuar gjyshim. Unë më të thash e ka ndërtuar gjyshit. Ti më the që e kam poshtë rëmashtra e më. Ure, qa, po bëngë një shtarti mua? Jo, ma nuk po të thënë që po gënjen. Nuk po thotë vërtetën. O, qa? O, zotë i polisa i po gënjen. Jo, ma nuk... Pushoni. Zotë i Albert do të vini me mua në komisariat për të vazhduar më të i proceduar, sepse këtu u bëj lëmsh. Erë, pëse duhet vini komisariat? O, zotë... Sepse e kapa në flagrancë, edhe mos guzot ku nështosh se të vë prangat në vend. Es, në komisariat. O, zotë i polisë të lutë. A kjo punë nuk kalon do të me i vërejtjet bogën? Absolutisht jo. Në komisariat. Pa, nuk ka le zetë, bë, pa ne... O, zotë i polisë, e disi është puna? Unë gjithmonë me këtë, gjithmonë zjena për sport, o burit. Unë e kapa në flagrancë. Si zhjemi për sport, ju? Po, për sport zhjemi, se kjo është me Tiranën. Me Tiranën jam unë. Ti je me Tiranën? Po, unë jam me Tiranën. I sigur ti që je me Tiranën? Tifozit flakë për Tiranës. Po, ti më rëllëvërt. O, shef, o, shef. Me këje ti? Tiranën, me Tiranën. Ti me këje? Unë me Partizanë. Pra ndaj e ke lirë të kuqe këta? Pa. Po, unë kam pasur babin, futbolist me Partizanën, mërë. Qa thëmë? Sa i njage. Poli belaja, më bënë dy veta me Partizonin. Edi, je mirë? Pinë që ku ime shëqerë. Si ndi është? Kush, unë? Ej, ble, s'ka problema, bila. E sa e më ka zënë kërë e ndi mu. Kupim së e bila. Mirë, tani mos u shqetëso se do të thrasim elektricistin, dakord? Jo, ma jo. Nuk ka nevoj elektricitet se thjesht automatit do këtëra, nuk është gjemë e rëzik. Të. Rikëtu, automatit e ngre unë. Se më kote ha bukur unë, bine. Ha? Nuk e rëdhe. O? E po do jetë karbonizuar në një nga telat atit e palina lartë e balkoni, se s'ka mundësi. Jo, atje, mos e prek, mos prek atje. Êshtë e rëzikshme. Gjitha, pida. Që ta dish njëre mirë, unë një punë që e nisë nuk e lë kur për gjysëm. Lire kësera. Jo, sepse u bërë personalit. Nuk është mirë ta marrësh personale me Korentin. Bela, u bërë personale se nuk u bo Korenti që të mëzej mu. Edi, nuk... Tashit do shkoj, Bela. Edi, nuk një është mirë. Edi. Qarë futbolisti ka qenë babaj ti? Idhull e kam pas. Ndeshtë të bëjmë të në futbolist, pa. Edhe një gol që bëna, autogol ishte. Edhe të bëna policë pasë. Profesion dhe një tosë. Po, është shumë i losë shumë. Sidomos kur kej për të arrestu njërës mirë si puna jote. Shkuja. Pse mërë burë, pse shkel e ligjën? Po nuk e kam shkel më gazi, më mashtroja i më vla. Ti po se Tiranës të djeveci janë ata. Dhe që policë? Në di që më thua. Unë kam prova që Gjagji Zhanit ka gënyër dhe që babi im është i pafajshëm. Po, më i fajsh, ku i ke? Shiko. Shhh! Më falë, është momenti që babi në zëpa Korenti. Ja.
Ta trep gardë. Këtu është momenti kur gjatë Zhani kërkon babi që të ndërtoj gardë. Zhani është, trashëgimi e Tiranës kjo, është 100 vjeçar. Që thua ti, e kam për gjyshi tankë, me thënjë. Ja. Po që a thumë, shpirti flarit e kam po, he, po me që kiqe gosht e kam bom mërpur. Edhe kure bom, shtrema, bom, shive. Jo? Që thua kësa adi? Hajde folë. Së jam unët. Po kush është? Kaj t'jo kush është? Video montajë? Por e duke ndo që kura dhe ndi? Po jo, shef, po ti e vërteton do të që jam unë aty? E vërtetoj në rajon. Ashtu? Po. Rajonë? Po, në rajon me mua, është, hajte. Gazi. Ska, maje me hadër. Me ne tifozë e partizani do talet kjo. Nuk është buri keqja. Nuk ka në rajon atje. Vaj vlaj të kërkoj, se unë tifozë dhe partizanit të konsideroj vlezër. Pa qëfar vlaj, kjo të thodhi policin në shpihi vla. Pa tifozë i Tiranës është, pa sësh buri keq, s'kaj. Qa ti Edi? O Edi, o Edi. Po që të desha të si, pra o Edi. Po kjo kush është kë? Vlaj? O ba, po nuk përreagon fare. Bëj masaj kardiak. Po ku di o si bëhet masaj? Po jam e shtypet kjo këtu. Përreagon. Pit, sa po thot diçka. Bla, fal, shiko pak. Mos më shtrujer celularin. Ja, pas ka shpru, bla. Po le mëri ambulancën. Jo, prit. Prit edhe diçka. A erdhen dritat. Po, erdhen, bla. Ti e heroi. Mirë. Tani lajmëroj ambulancët. Zhani, edhe ti jëm, hero, ke shtu vlaj. A mërë bërë se fshinjë për fshinjë vla është. Pa pra, vlaj që t'sjellë polisin në shpi. Gazi e për vetë, ka shtu vlaj. Mirë mërë mirë, po gardi që është ndërtim pa leje. Këtë fusëm burë për këtë unë. O gazi, po gardi ku ka qenë është o gazi. Dhe së lujdo verit, vetë me lujmë. Viri durët këtu ti. Dhe që je me Tiranën se ke hiç mirë, a? No, Sofi, telefoni. Tani, si t'ja bëjën drita s'ka, s'kam kërë karikoj. Karikoj e të shpje ima. Kë? Falinder. Telefoni. Jo, se do bëj një reportash për kalamajt e shkollës kë. Mua që më kapë korenti, kjo që nësja polici në shpi, kjo që bje nga katë e dytë. Sa të jo, s'ka i kohet në cërullat. A më babi të ashi... A si e rëgullu nesër dritat, nesër, se sot me thonë drejtës mama në sot. Nesër. Ore, shu që nuk u thujë cërullar i më thujë. E këto tjetë e rëgulluen gjitha, po. Imaginot kisha ngellë dhe unë pa cërullarës. U bërtë këtë vlaj, unë të kërkoj falje. Bërë nga bimë sot që thirë në policinë. Po, gjyra kuqe, më tërboj. Zhani, ta besoj, të më falësht një mua. E di që të bezis gjyra kuqe, që nesër, e ndrojmë gjyra. Po leje, më mëse... O babi, po që më erdi një ide mua. Po si kur ti këti nga nga jo, të ta kesht kuqe, ndërsa Gjaji Zhani nga nga ti, li ta kesht bardhe bluma edhe jenit këna qërë... O, mëse mi... Po si s'ta ka vajt me një në, ma? Sa budalen që jemi, e thërrasim edhe policin, e? Po gosa bardh, me gosa bardh. E, me gjise, gazi polici. Zotë një burë ishte, zotë një partizane. Ma le, ma të shikë, zotë një burë. E, mbu një pranga ti thu, zotë një burë, pa hëtë shikotë. Ama asë, zotë një burë ishte. Pa le, ma të shikë. Ma se fut kotë. O, Berton, kotë duke ja fusun. Kotë ja fut ti në jërë. Shë, ma mori për tërës pra. O, për tërës ta mori pra, gjithë mojë kur fletë ti, kejsh unë për tërës ta mori, që të bëjt tjede? Kush flet keq, po kush flet? Po ti pra flet keq gjithmonë. E buri mirë, po çfarë thotë? Po ai buri praga ti thon buri mirë, po çan këto mua bëhet të shkoj. Po vërtet kur e ke gjithmonë me po jam. Po çfarë? No, do të mos e kala mua për të uzi. Pse nuk i fusë një tlymë blu si deti gardit edhe bim gjithë rap? Ai, nga. Fal. Dash.